që ditë them është që Belindi arriti të marri si të gjithë kandidatët e tjerë, po të gjithë kandidatët e tjerë të opozitës në gjithë teritorin e Republikës Shqipërisë rrët 20% të mbështetjes populore. Ta tyre votuazve që më deri në kutinë e votimit. Ishte është gënyëse, është trishtuse, është edhe revoltuse në një farë mënyre Um, ajo që farë pam shfaqa që jepet një pushteti të kalbur, si që shku që kemi sot, uh, i cili legitimohet edhe për 4 vite tjera. Um, jam ende e pa, pa qartë uh, për të thonë uh, me një fjali se të farë nuk shkoj mirë. Oke. Okay. Por ajo që nuk besoj se ka një ri që e dyshanë sot në Shqipëri, është që përbalemi me një sistem kretësisht të, të pabarabart, një regjim autokratik që bëndë gjdo përpjekje, që në Shqipërit mos ketë pluralizëm. Për mua nuk është sfida e Belindit dhe as e 60 kandidatve të partijës demokratike apo të opozitës për në zjedje kjo është një një test shumë i fort për Shqiprin, nëse në Shqipri do të ketë pluralizëm apo jo. Dhe nëse në Shqipri vritet pluralizmi, ë, Shqiptarët duhet presin gjithë gjithë keqe pas kësaj. Ë, mund të presin gjithë gjithë që lidhet me jetën e tyre, jo tjerë se fjalla demokraci nuk e kuptojnë njërëzit, ndoshta no? shumica e qytetarëve se kuptojnë, që është demokracia? Kjo nuk është një qështje teorike, kjo është një qështje e jetës e përdiqme. Kjo do të thotë që ata do të kenë edhe më të pasigur jetën, jo të jetën në rrugë nëse ishtë të makina, apo jo. Do të kenë të pasigur që të pinë ku jetojnë. Ne i sërën, habitën kur të nëgjerën nga shpia dhe jo vetëm që nuk do t'u japin letrat e të pronës tyre, po do t'i degdisin diku dhe nuk do të kejtë askush kushtin brojë. Da i kujtë do protestojnë nda një shteti cilët ja dhanë vetë votën. Ja dhanë me hirë apo me pa hirë nga një ranca, apo se u blenë, apo se pse ndenjën një apo se pse u dërzuan, të gjitha këto le ti mendojnë më vonë. Okay. Por kjo është reziku që ka. Inda, kur filloj fushatas, në mos muajnë e fundit, ne kemi qënë këtu për diskutime